Nderuar shkues, përshëndetje nga studio e radio televizionit Syri Blu. Jemi rikthyer sërish në studio për zhvilluar një bisedë me kryetarin e Nëndegës së Partisë për Veprim Demokratik në Preshev, Bujanos dhe Medveq, njerit edhe ish kryetar i Fondit Humanitar të Kosovës Lindore, zotri Xhelal Mehmeti, apo siç njihet ndryshe edhe si Xhim Preshev. Përshëndetje Xhelal dhe mirë se na erdhën në studio. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën, mirë se gjetëm. Zoti Xhelal, sipas informatave që kemi, para pak kohësh keni dhënë ndërhyrje nga Fondi Humanitar për Kosovën Lindore. Cilat janë shkaqet dhe arsyet pse u tërheqët nga ky fond? Po, së pari, Fondi Humanitar do të thotë është një fond jo politik, jo partijak, nuk i përket asnjë partisë, është një shoqat. Dhe kyçja ime në politik, njëkohësisht dhe si kryetari i fondit, do të thotë nuk ma jep këtë drejtë me statut fondit humanitar dhe detyrimisht do të thotë duhet ta respektojmë statutin e fondit dhe jam kam dhënë ndërheqje dhe tash kam filluar me politik. Mirë, po nuk do të thotë që jam tërheqë prej fondit humanitar. Unë jam tërheqë prej kryetarit fondit humanitar kurse jam antar i kryesisë dhe vazhdoj aktivitetet dhe kontributin tem të jap në fondin humanitar në ato forma ku unë e shoh ato mundësitë. Do me thonë një koncentruar për momentin, aty ku edhe shirë një prioritetin, si pas jush prioritetin ma i malë për momentin është politika se sa humanizme, apo si? Ja kujtoj, une kam qenë dy mandate kryetari fondit humanitar, kena kry shumë punë të maja, kena dhonë kontributin tonë njaft, dhe jemi duke dhonë kontributin, po Fondi Humanitar ka hyrë binar të vetë, dhe ashtu e vazhdu punën e vetë, sidomos projekti ndërtimit një qërë shëpive, ku unë sekretari fondit në të ko kam projektu këtë projekt, dhe kryesia e fondit më kam përkra dhe këna rritën tash për momentin, këna kalu 50% ndërtimit shëpive, dhe të thotë 52 shëpia janë të ndërtuën, dhe unë nëse do të fyton në politik, nuk do të thotë se fondit do të ndërprej aktivitetin e vetë, aksionet për cilët u përcaktuën, aksionet kanë me vazhdu, une kam u mundu me ndihmu antarëve të kryesisë në gjitha format ku une kam mundësi me ndihmu, po tash për momentin, gjendja Preshev në Bujanos Medveq është e cila nuk mundet vetëm me shoqata, me fonde, dhe zgjidhen ato problemet cilët janë, dhe përvoja ime në këto vitet e fundit që e kom bo, kontaktet e mija që i kom lidhë tuk e filluën, prej këtu në Zvicër, në shtetet e Evropës, në Beograd me diplomat në dërkomtar, më ndaj edhe New York krejt, unë e kum patë nevojshme se unë kam këtë mundësi, apo këtë potencial edhe në aspektin politik, mi kontribu Preshevës, Bujanos Medveqës dhe kena fillu këtë rukë të më qofë. Po, që ka me ndoni se i mungon Preshevës, Medveqës dhe Bujanos? Shumë qka. Se i përket anës politike. Shumë qka e mungojnë, kërë në shofim në atë aspektin politik, tash mos t'jam shumë i zhërë, shumë kundur pozitës. Po, ka shumë sene që mungojnë, kërë e shofim, mërënda këtyne 8 viteve, nuk është kriju asion, preshe, vetëm se është humbën. Edhe institucionet e cilët i kanë marë, edhe ato i kanë humbën. Mandej me humbjën e gjukatës, shumë institucionet në preshe, më bëjënës me dvejtë, me zhvillimin ekonomik kanë me shumë brapa, është një gjendje kaotike, ku unë me ndoj se është duke u bë një kesh politik në atë pjesë, ku unë me ndoj se do të kemi mundësi me gjithë forma, i kina planet e tona, dhe formës e si të zhvillojmë zhvillimin ekonomik dhe një politik bërje ma tjetë dhe ma duhur, në kohën e duhur. Se kemi parasysh politikanë tonë disi janë gjithë mund dëvonë shumë. Gjdo hapa ta ko e marin e marim me shumë vënesë. Dhe ne mendojmë se duhet të shkojmë me kohën dhe me momentet e duhëra, mos ndodhë kjo shka ka ndodhën këto vitet e fundit, dhe unë e shpresoj se këtu kemi mundësi me dhonë një kontribut duhur me përvojnë tonë që e kena këtu në Svicër, me formën e managjimit, me financa, me krejtë. Besoj se kena mundësi këtu më ndihmuan në atë politikë bërjen në Preshev. Kam fjallën për në Preshev, pasi që unë vipi Preshevë dhe unë mund të bëj politikë. Edhe pse partia për në Veprim Demokratik është e shtrirë në tri komuna,
po unë jëmë përcaktur do të thotë për momentin për në Preshev. Si pas mendimit juaj, pse po ndodhin këto probleme në Preshev? Është keq përdorimi i pozitës apo prej mosdijes? Ka raste që të lënë me dyshu që këta nuk janë të ditë me bo politikë. Mi po onë në tjetër ka raste që të lënë me dyshu këta dinë, po zdojnë të apojnë. Dhe më thonë kështë përdojnë, dhe bëja? Ta shti këtu ka shumë arsye pse këta e bojnë këta, po me gjithë atë ne duhet ndryshojmë formën e politikë bërjes për gjithësin vendin tonë, si në Kosovë, si në Makedoni, të që shqiptarë të ashtu edhe në Preshevë. Nuk do të kërkojmë shumë arsye pse këta, do të ofrojmë, do të mundojmë ne me ofruen opcionet e tona, mandej elektorati vetë një të përcaktohet, a janë me dëvërtet këta duhur, a jo. Ne do të mundojmë me ofruen alternativet e tona, si mund zhvillohet a i vend. Pa u marë shumë me pozitën e tashme cële ashtë, kanë bëhë këta, një të përgjikuje vetë, elektorati, kurse na duhet gjithsesi të ofrojmë projekte, platformat e tona, si në aspektin zhvillimin ekonomik dhe në aspektin e politikë bërjes. Mandej qofëm se a jemi me të vërtet ata cilët mund të ndëmbojmë ndryshimin në Preshevë. Për shembull një ndryshim që do të kishit bëju? Duke fillu prej zhvillimit ekonomik. Kërë kemë parasysh, do të mërënda këtyre 8 viteve, ky pushtet me gjithë atë buxhet që kur më herët nuk e ka pasë Preshevë, së kur këto 8 vitet e fundit, këta nuk janë kanë gjendje 8 vende punë e mi hapë. Për kundra zi vetëm kanë punë. Mërënda këtyne 8 viteve, na kena prijetu 2001 ko luftën në Preshevë, populata i ka rezistua se situatë dhe nuk ka pasë asë shpërngullje asë që. Ta është mërënda këtyne 8 viteve, ka atë shumë shpërngullje, kanë hubë atë shumë vende punë, kjo është një ndër arsyet që këto sa shumë regullë. Kërse për me hapë vendet punës, kena kontakte në tash në fondin humanitar, e lidhi pakën me fondin në to, pasi që i 8 vitat i jam kretar, jena e kena projektuën, projektin tonë për zhvillimin ekonomik, me motën avancimi i afarizve të luginës Preshevës, ku unë personalisht e kom pasë, nuk mund të zhvillohet një vend, dersa nuk i avanson afarizt cëllët i kate. Për momentin Preshevë janë të vetëmi të ato aferis që i këthajnë pak perspektivën, se për ndryshë nuk ka zjarë. Janë aferis cëllët kanë hapë disa vendet punës. Mi pa ato aferis i vynë një mshetje financiare, një mshetje në projekte të cëllët ata i kanë, që të avansojnë, të angrisin punën e vetë, dhe në këtë formë të hapin vendet punës. Momentin që hapën vendet punës në për bizniset ndryshme, atër definitivisht se ndryshon edhe standarti jetës. Nuk mund të ashtë në këtë standart që toja gjë një pontor me një pagë 100 apo 200 euro. Absolut nuk mund me rezistu atin standartit cëllën ashtë aktual në Preshevë. Dhe këtu në këtë formë duhet ndikuja automatikisht edhe forma e standartit jetës, nuk mund më të ketë rogë 200 euro. Duhet spaku me 300, 400, 500 euro, për me mund me njës me mbjetu ati. Nuk mund të ftojmë vetëm ndaljen e shpërngulljes të asaj pjese e populatës, kërsa anë tjetër nuk i afrojmë azjanë se në populatë. Duhet gjëllot zhvillimi ekonomit, hapjet vendet të punës. Andaj ke drejt të thosh dikujt ndalo. Ne si fondë humanitarë, do të thotë maherët, pa për lidhë me fondë humanitarë, ne kera finansu në bini që studentë, formë bursëve, nga një që në thonë nga zisrane në mujtë, tashimi të ndërtu, një që shëpje ku mbi 50 shëpje e ndërtuën, tashun e kam ka projektin për zhvillimin ekonomik, ku imi të 35 firma duke bo trajnimin atëve firmave, dhe do t'i dërgojmë në Osri një seminar dy ditor, dhe qdo firm projekti tyre do të përcilët edhe në përqendra tjera të Evropës. Do të bashkëpunojmë edhe me njërës të tonë cilët kanë firmat vetët në Evropë, apo kanë mundësin financiare, ku do të abojmë i koordinim mes firmave dhe mundësive tjera për me hapë vendet punës, për gjithësësi duhet ndodha jo avancimi e afarizve të luginës Preshevës. Vandeje Preshevë ka dhe bugjetin e vetë, ku me sa jam i njoftum, të thotë dikun 1 milion euro në vitë ndonë vetëm për zhvillimin ekonomik. 1 milion euro nuk është pak. Thotë si mbas standartit, Preshevë me dikun 5.000 njërdhët euro kushton një vend punë. Për me hapë një vend punë kushton dikun 5.000 dheri 10.000 euro. Ta shi nëse vetëm këtë 1 milion euro fokusohemi, prapë do të këtë vendet punës atë.
Mirë po, kjo politikë bërje deri tashme nuk ka mund me gjithë këtë formulë për me ahë bëndet punës dhe gjithësësi një ndërndikimi që po mendojone, këtu kena me ndiku edhe kjo që janështë mëse e nevojshme për në preshe. Zëti Gjelal, ju jeni në hapat e parë politikë për momentin. A me ndoni se do të keni përkrarin e popullatës atë që në preshe? Partia për veprim demokratik është tash këtë vit festoj 25 vjetorin e themelimit. Kjo parti u themelu si parti e para demokratike në të pjesë. Shumë situatat ndryshme, kritike, ka dëshmu një politikë bërjet mërfilt. Ka ditë të formuaj institucionet e veta. Ka ditën të managjoje komunën ku në të ku, ja kujtoj se në Preshev, bugjeti komunal ka qenë dikon 10.000 marka, s'ka pofshë, edhe në atë ku ku kryetari i Preshevës ka marrë pagë 10 marka, 20 marka. Për këta kanë ditë të rezistojnë asaj situate. Mande ishte lufta në Kosovë, mande i pas luftës Kosovë, lufta në Preshevë, Bojanos, Medveç, u që për më bësë. Këtu ka qenë në Preshevë, cilë ka pas pushtetin Preshevë, Bojanos, edhe në Medveç. Dhe kjo parti ka ditë në atë situatë të formuje institucionet e veta, në krye me rizalimi. Dhe tashti, në momentin që kjo pushtet aktual i fitoj zgjedhjet, ku pikrish në atë momentin ku rrit bugjeti komunal, në atë momentin ku nuk pat më trazira politike, këta nuk mundën më imbajt institucionet i hopën. Dhe ashtë përkroja jeme a gjë poshtë, nuk të thë që unë do t'i ndryshoj, po kjo politikë bërje PVD-s dhe në bashkëpunim me ne këto prej diasporës, mendoj se është një kombinim i shkëlqyshëm ku do të ofruje rezultatet fryqme. Dhe une mendoj se kjo është një arsye për t'ja kërku votën elektoratit. Manë thot, është elektoratet e cilë e vendosë këta. Dhe une mendoj se këto projekte të cilë do të ofrujmë do t'jenë projekte konkrete, si në të zhvillimin ekonomik, si edhe në të politikë bërje nacionale. Tojtë se në Preshev kena dhe qilin, në Preshev e Anus Medveç kena qilin nacional, ku ajo e ban një politikë nacionale, ose komunët i kanë zhvillimin ekonomik dhe menaxhimin e bugjetit komunës. Këtu duhet gjonat ndohën kush për ku është dhe besoj se në nërëse na dim t'i respektojmë institucionet dhe pozicionet e tona në të time dhe me menaxhim këta. Duke pas për asysh faktin se ju jetoni këtu në Zvicër, a mendoni se mund të zhvillon aktivitetin tuaj politika që shkaku i distancë, apo jo? Mendoj se po, pa qëtër se po, për ndryshe nuk do të kisha marrë një hap të këtil. Unë kam dy firmat të mija të këtu në Zvicër, kam partner të mi, kam edhe djalin të firmë, ku jam duke e pregatit që ajnë të armën do të menagjoje firmën. Unë tash për momentin jam kryetar i nëndegës prej ku vje une, dhe tash në fillim të nëntorit janë zjedhjet nga është kuvendi, preshe kuvendi i Partisë për Veprim Demokratik, ku në atë kuvend, unë jam të kandidu për kryetar degës, për në preshe. Dhe nëse ati do të kemë fatir më zjedhë, atëre ne po pregaditëm edhe për hapa tjera, për posa dhe manal, dhe në momenti që unë e shohë vetën se ku më rrinë një me një pozicion ku tash duhet të kthehem mbrapa dhe ti kontribuoj i krish përshkajun për caktuun, atëherë do të kthehem mbrapa, do të bëj politika gjë, po pa e anashkalu Evropë, se këtu i kena themelu, i kena bë hapët e parë dhe këtu i kena kriju lidhjet e tona me miqë tonë ndërkomtarë, dhe në situatë në cilën është Preshevë, pa qëtër se kjo duhet ndodhë me ndërkomtarë, nuk mundëm në vetë dalim prej asin krize, se kemi të bojmë halo me një Beograd të cilën e njofëmi edhe ne. Dhe ne si minoritetë në Preshevë, me të vërtet, nuk kemi fare drejtët. Unë si minoritetë këna mbetë pa drejtët tonë, asin atë aspektin shëndetësor, arsimor, simbolet, komtare, nuk kemi, do të të kërni të qëfar drejtët, dhe unë mendoj se talë ka talë, kemi me ditë mi këthy këtë drejtët tonë, atë cilët dikur i kemi pasën. Jash ka është fatkecia ma e madhë, se i kena pasë këto, ta ma në atë kuën më kujtë ne kena pasë, mësi i forcojmë këtë drejtët tonë, kjo politikë bërje nuk diti, ti mbaje atë që i patë, le më të kryoj të shka dhe ma tepër. Në përgjësi i vendet Balkanika që synojnë politikën evropiane këto, tanë konflitet se duan të bënë evropian,
tullheqin me politikën evropiane, po fatkesish po ndodhe kundërta, përse? Unë kam thonën këtu në studinë e juve më herët, apo dikun tjetër nuk di, kam cek këtë problem. Thot, politikantë tonë gjithmonë folin për Evropën, dhe dojnë tjenë Evropian, mirë po ata nuk janë Evropian. Pikrish, një politikan kur nuk është vetë integrum në Evropë, nuk mundet një popullat të drejtojë drejt Evropës, se ajë nuk i njefë synimet e Evropës. Kurse kjo këthimi jem të mbropa dhe synimet e diasporës që përdojnë me bo ndryshime në Preshev, është kjo që në prej Evropës për shkojnë Preshev. Se ato politikan të aktual, cëllët janë adje, janë folin për Evropë, kurse anën tjetër veprojnë të shka shumë keqë. Nuk kanë mundësi ato të integrojnë asë vendin, asë poplin Evropës. Më thonë, në praktikë nuk zbatohet. Definitivisht nuk mundën me zbatu ato, por një kosisht të kuptojmë edhe këtë, se nësë mundën me arë në Evropë, asë njerës, asë toka, asë, ne duhet Evropën të qërma një. Nëse flitet për Evropë, ne duhet të atë pjesë, atë vend të evropianizojmë, me një farë mënyre, dhe kuptohet, kërtojmë për në Evropë, duhet shumë të punohet. Duhet marë parasysë, se ne jemi në Evropë dhe punojmë ditë në atë. A gjithë duhet shumë të punohet. Duhet hapën vendet punë, duhet këthet perspektiva, duhet standarti jetës të regulohet, qëkoje qmimat me rogën, të ketë një balans me zvete, jo rogët 200 euro, kërse qmimat janë standart Evropës. Kjo është situatë e parezistushme për atë pjesë, dhe kjo pikrish është ndoshtë edhe arsyja, se halon njëzë insistojnë me imigru jashtë vendit, dhe thotë, për këtu në pjesë në shtetet Evropës, ku nuk kanë vend këtu. Shkak se Serbia është u pregadit me inë në Evropë, dhe absolut është e papranushme me ardhën atë njerëz halon këtu me imigru në forma zilja, po ku e di në shka. Zoti Xhelal, ti kthejmë edhe njëherë fondit humanitarë. Ju nuk jeni më kryetari fondit humanitar, por jeni ende aktiv. Dhe projekti ndërtimi 100 shtëpive, me sa kuptova, ka rritur dikon deri ka mesi, apo jo? Ka kalu, do thot, 52 shtëpi janë të ndërtuar. Po. Çfarë është projekti i radhës i fondit humanitar? Po, është zhvillimi ekonomik, do thot, si që të seka, imi të i bo trajnimin e mbi 30 firmave të Preshevës, Bernus, Medvegjes, ku do të kënë seminar dy ditorë këtu në Austri, u e veqë datën e nëdhë se këna të përcaktun, po janë të ubo organizime dhe ajo do të mbohet në patronatin e Ministrisë Ekonomisë të Austrijës. Po që kujtoj se me 21 tetorë, një delegacion i fondit në krye me mu, jemi të ftum në Bruxelles, në Parlamentin Evropian, ku do të aparatjesmi shqecimin ton rrëth zhvillimit ekonomik, qështë sociale, ekonomike në atë pjesë, ku ne jemi edhe duke kërku një ndim materiale se i përket në tërtimit 100 shtëpive, po një kosisht edhe për zhvillimin ekonomik, avancimin e afarizve të Luginës, Preshevës, nëse me të vërteta Evropa do në të zhvilloj zonët e pashvilluara në Balkan, Preshevë është një ndër zonët ma të pashvillume, dhe ne kena nevoj për ndimën e bazisë evropiane. Mandej e dim, e kem parasysh se në Evropë ka shumë fondacione cilët janë kriju pikrish për këto zona dhe cilët derdhen mjetën në të shtete për këto zona. Po të në Preshev nuk ashtu arrit asë gjë. Prapë këtu lidhët me ata me keshbërin e politikës e politikanëve tonë, se këta nuk e kanë atë aftësi të thithin këto funde. Se këto funde thithin me projektet ndryshme. Nuk mundët neve përna duhen mjetë dhe dikush të bjerë mjetë, absolut nuk mund me ndodhë, për duhet këtë gjithka konkrete, planet konkrete, projekte konkrete të cilat a i besojnë atin projektit dhe do t'investojnë atë projekt, po mandej një kosisht lupin edhe rezultat për atin projektit. Edhe kjo është të ndodhë, kjo është të ubo trenimi 35 firmave, ku cilë do të mundohme mi avancu ato firma dhe mandej ato duhet të tregojnë rezultatin. Dhe me 21 tetor në Bruxelles, Parlamentin Evropës kena takime me erotëpëtet ndryshëm, cilët janë përcaktun për ato zonat pashëllume, do të aparatjesmi shqecimin tonë, ku unë vetëm se kumë pas takimet më hershme, takimet në bashkëgjënsi, do të të edhe me 21 tetor do të i bojmë, dhe unë jam shumë optimist se atë kena me korë sukses. Gjellar, pse nëse njerë po vinë një person në pozit, apo ja, po është vështirë që të hiqet ma, është ki manipulimi votava, apo pëllata po votojnë nga bima, po qëka është problemi? Po me përvojnë tonë tjithon a gjenë, që ne janë të përdorën metodat ndryshme, vetëm për të mbetën për shtetë.
gjithçka vetëm mos me shukarrikën. Definitivisht, do të thotë ato kur kanë hyrën, nuk kanë hyrën me një qëllim të mbarë. Ato kanë hyrën me një qëllim të hynë, të marrin rroga, të punsojnë familjar, të hapin, të zhvillojnë bizneset e caktuar ku janë favor tyne e krejt, por nuk kanë hyrën me një qëllim. Qëllimi jam është shkoj në Preshev, hapi vendet punës, ta ngrisim, ta kthejmë perspektivën për shemë janës me dhejqë. Në momentin që arritit qëllimi jam, atë do të ma besoj elektorate edhe një mandat ajo, është qëshje që shifët do të asëm. Mirë po në momentin që i bëhat mandati pari, dyti, atëherë më nuk e kushkësh. Atëherë definitivisht duhet të lijen në vendet punës, të lijet pozicionin për gjeneratët tjera. Ta shumë kam qenë kryetari fundit, dy mandate, kam tregu sukseset e mija dhe ta shka atë kohën, duhet të largohëm. Du të vje dikush tjetër që ndoshta ka mundësia i me tregu rezultat hala më të mirë se unë dhe qërë. Me ideje më të reja. Kuptohet, edhe në atë aspektin politik. Ku e thash ma heret, nuk du të jemë shumë gjërë shumë kundër tyne. Unë e kërkoj, thjesht, kërkoj një patje, kërkoj një bashkëpunim. Pambarësish, a kam punu mirë a keqë. Ka ardhë kuat, tash unë e mendoj se jam maj mirë se ti. Dhe ti duesh të alëshojsh pozicionin edhe elektorati aje cili do të vendose, për nuk kanë shëtonë se në dy do t'jemi armiqë. Në prapë mund të vazhdojnë bashkëpunimin. Pozita, opozita, gjithë kun duhet bashkëpunojnë. Unë mendoj se kjo është një të metë e gjithë shqiptarëve anë në banë se kanë një urej, e përdori një gjutë të rejtjes me zveti atë shumë, sa që anashkalon interesi elektoratit duke u marë këta me zveti. Jo, unë jam maj mirë, jo ti maj keqë, jo, vinë deri në atë pozicion sa njojnë qëtën e quin kriminal. Që unë mendoj se këta nuk janë metoda që i shërbejnë atë vendit, duhet këtu të ndryshojë, nuk kem plan të ashtë kapëm na me politikanë Preshev, janë njëmlojmë që ka kanë bërë, thjesht në duhet të njëmlojmë që ka do të bëjmë ne. Kjo është ajo ma e rëndësishme. Gjelal Mehmeti, një aktivist, një humanist, politikan, biznesmen, po dhe gjitha ta që nuk e din, edhe këngëtarë. I në marrë dhe me muzikë. Po, jam marrë. Herë në fundit, kur ishit tu në studio, me keni premtuar se radhën qeter do të nëjë këndoni një këngë live. Po, e kam premtu dhe kam marrë gitarën me vete. Bravo. Me knasi do të adëgjem një këngë. Dajo. Ashtë ndësha për teleshiku se ju, ashtë ndësha pak sa e qëdiqme kjo një humanist, ashtë politikan, po një kosishe dhe me muzikë. Une, do tëtë, muzikë mirën prej fëmënisë. Do tëtë, kam album temin, dikun 30 kongë të mija i kam të kryume, 6 videoklipe, kam bo festivalet ndryshme, koncertet ndryshme krejtë, po muzikat e unë ka qenë gjithmonë një hobi, cilën e du shumë, dhe më kryon shumë vullnet në të momente ku une ndëgjoj, apo edhe këndoj muzikën, dhe nuk do të thotë se një politikan nuk duhet të mirët me muzikë, apo arti është një sendë shumë i mirë, ku njerës të ja këtronë dhe të bëjsh arti është një shumë e qëmushme. Ashtë diqka rej të ne, apo jo? Unë e mendoj se kush këndon, kësë së mendon, apo jo? Absolut. Ata që kryojnë arti, do të thotë janë, unë i vlerësoj shumë, nuk është shumë e rete, nëse kërë morim parasysh prej vlezrit Grëvolla, këta kanë këndu, kanë kryuën artë, kanë bo tekst shkruz, poezia krejt, edhe shumë e shumë politikanë tjerë janë, do të thotë se nuk do të thotë se një politikanë nuk e ka këtë mundësi, do të thotë pikrisht, kjo është dishka që i lindë, nuk kryot kjo lindë prej vetë vetiut, gjdo kush nuk mund të bëhet instrumentalist, gjdo kush nuk mund të bëhet vokalist, të e në sende që lindin dhe unë e kam këtë dëshirë dhe kam kryu dhe pjesërishë kam mund të prezentoj Preshevën në për shumë qytete, në për shumë shtete, për atë edhe kam e pseudonimin në muzikës si Gjim Preshevë. Mendoj se njerë këtu i kum kontribu artit sa kam mundën, sa kam pas muzi, do të vazhdoj të kontribuoj si hobi, kurse tash janë hapa shumë matë noja, do të thonë me politikë, me... Dhe më thonë për muzikës nuk një dhonë dërhej që endë? Nuk mund. Dhe nëse do të paracetës të që muzikë më nuk të bëja, është një sen që nuk... është një gjenjë, është diçka që kërkoj. Një gjenjë shpirtërore që nuk të lenë rahat pa e realizuar. Oke, pra të gjemi, të shojmë, të në gjemi një këngë? Po, gjithësësi. Falem derit. Unë është një këngë
këtë vit e kam kriju këtë kongë, është një kongë për vendin tim, dhe titullohet vendi im, është një kongë shumë e shkru me qysh moti, tash kam arritën me realizuun, dhe po munduam një pjesë asën kongës me ekzekutu, edhe pse une nuk jam instrumentalist, nuk jam gitarist, unë këndoj, mirë po, me gjitha të do të munduona diçka me realizu. Faleminderit. Mbylli syt, rikujtoj, dit më të shtira në këtë bot, më vështir, e njëj në shpit, kur unë dava me vendin tim. Illa shokt, tu ishku në shkoll, dit pramvere ishte qërshor, unë e lash ta shurin e partë, që mësë shumë e kisha dasht. Unë e lash ta shurin e partë, që mësë shumë e kisha dasht. Na i la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Gjitha stinat i rikujtoj, në përshil dhe në përbor, më vështir unë e kam, në pramverë lulet ku luzojnë. Isha i vogël tu rrit, fushë male tu i shëtit, sa të dua o vendi im, kaloje ta larë nga ti. Sa të dua o vendi im, kaloje ta larë nga ti. Pra, shihet qartë se Gjelali ndjen mall për vendlinjen. Definitivisht, ja. Po. Si shumë mërgjimtar tjerë. Pa qëtë. Gjelal, pra, nëse s'keni edhe dishtë qëtër të shtoni, një mesaj për të lishkuesit e televizionit Syri Blu. Televizionit Syri Blu është shumë specifike për ne mërgjimtarë këtu. Për marë parasysh se është një televizor të parë që vëthë me lu këtu në Zvicër. Kam fjallën për neve mërgjimtarëve, më përjashtim televizionit atje poshtë e i Kosovë, Shqipëria, që i kanë këtu përfaqësues të vetë. Po një televizor me këtë koncept këtilë, së kur televizor i Syri Blu, nuk e di që ka pas më erët. Andaj, une juve ju përkëzoj për këtë televizion, për një kosisht, ftoj të gjithë për shikus të juve që të vazhdojnë të përkrajnë këtë televizion, dhe ne mendojmë se në talmën, TV Syri Blu do të i shërbej shumë diasporas. Edhe ju falemderoj për këtë. Gjelal, mos mbetë tjetër përpos që dëshiroj shumë suksese në karierën tuaj, në politikë, në biznes, muzikë. Falemderit shumë, ishte kënaqësi që ju këshim mosafirë. Falemderit shumë. Për ftesën. Falemderit.